Deputeti i PDK-s Jakub Nura ka deklaruar se asgjë personale nuk ka ai dhe partia e tij me kandidatin për kryetare të kuvendit Albulena Haxhiu. Nura ka cilësuar Haxhiun si të papranueshme që të jetë kryetare e kuvendit, pasi gjatë një mandati të saj si ministre e drejtësisë ka pasur një luftë të hapur me gjykata dhe drejtësinë kosovare. Kjo është një blokadë që po shkaktohet për arsye të partisë fituese të zgjedhur, pasi që nuk po mund të kalojnë kandidaten e vet për kryetare të kuvendit, e cila mendoi që përpjekjet e LVV-s më e imponuar që një kandidat e tillë është e papranueshme. Ne kemi thënë edhe më herët, ky emër është i papranueshëm për ne, asgjë personale nuk kam as unë dhe as PDK-ja, po duke parë sjelljen e mëparshme të saj gjatë një mandati si ministre e drejtësisë, duke parë që ka pasur një luftë të hapur me gjykatat, drejtësinë kosovare, atëherë mendoj që është e papranueshme për ne që të jetë kryetare e kuvendit, ka deklaruar Nura. Nura thot se ministrat të cilët ai dyshon se kanë qenë të korruptuar gjatë mandatet të tyre nuk do të kenë vot nga PDK-ja. Mendoj që është duke u bërë një veprim jashtëzakonisht i dëmshëm për shtetin dhe keqpërdorime dhe abuzimet e fondeve shtetërore, ministrat të cilat dyshojmë se mund të jenë të korruptuar, asesi nuk do të kenë vot nga PDK-ja. Kanë emra të mjaftueshëm aty, që mendojnë që do ta përfaqësonin kuvendin me dinjitet. Disa deputetë të listës serbe janë të gatshëm të votojnë kryetarin e parlamentit, nëse do t'i marrin votat nga lista serbe, atëherë le t'i marrin hapur, jo me votë fshet. Atëherë pasi që ka filluar një votim me vota të hapura, le të vazhdoj kështu deri në fund, ka thënë ai. Ndërkohë sipas deputetit, Kurti nuk ka fuqi të ndorojë kandidatin Albulena Haxhiu për kryetare të parlamentit, pasi që është njëra nga figurat që ka bërë sakrificë për pushtet në VV. Kurti nuk ka fuqi të ndorojë kandidatin Haxhiu, është e imponuar në partinë e saj, e ka kërkuar atë pozitë dhe nuk mund të del dikush tjetër përveç nga ajo që të heqë dorë, është figura nga e dyta që ka bërë sakrificat më të mëdha për pushtet në vetëvendosjes pas Albinit dhe mund ta krahasoj bashkërisht me të në protestat që i ka pasur VV-ja dhe kryesisht në kuvendin e Kosovës me hedhjen e gazave lotësielëse, ka potencuar ai. I pyetur për mundësi bashkëpunimi mes VV-s dhe PDK-s, ky i fundi thotë se VV-ja i ka mundësitë e manipulimeve dhe keqpërdorimeve. Ndryshe Nura ka theksuar se duhet të kërkojë nga kryeministri Kurti një mundësi bashkëqeverisëse.